shënime udhëtimi, Rrugëzhina, qyteti me ngjyra, por pa industri, nga Leonard Veisi. Pavarësisht ngjyrave të çelta me të cilat janë lyer ndërtesat përreth, Rrugëzhina ka humbur shkëlqimin e dikurshëm. Ka pushuar ekzistencën si një qytet industrial ku vendasit glonin si punëtor me tre turne, në disa nga fabrikat më të rëndësishme të vendit. Tani më prodhon emigracion. Si në të gjitha qytetet e vogla të Shqipërisë, edhe në Rrugëzhinë mund të pish një kafe paradite, sepse pas dite, jeta e qytetit mbyllet. Po ashtu si në të gjitha qytetet e tjera, edhe në qendër të Rrugëzhinës, është ndërtuar një pedonale dhe ndërtesat afroqendrës janë të pas viteve 90, me një arkitekturë moderne. Por një pjesë e madhe e qytetit padyshim dominohet nga pallatet me apartamentet e vogla të para viteve 90 të shekullit kaluar, që i përket periudhës së regjimit komunist. Një lulishte multifunksionale në dobi të qytetarëve tani më është shtrirë në një fushë që për vite me radhë ka qenë mbushur me ferra. Po përreth saj, disa ndërtesa të braktisura të amortizuara të kujtojnë se vite më parë ato kanë qenë në funksion të një veprimtarie prodhuese. Tu jemi në qytetin e Rrugëzhinës. Ky është parku i qytetit. Përreth jemi të rrethuar nga ish godina të cilat tani më janë kthyer në gromadha, por që kanë qenë të linjës së Maj Sapunit. Të gjithë ne e njohim sapunin e famshëm të Rrugëzhinës, i cili nuk prodhohet më. Gjithashtu kanë qenë depot e magazinimit dhe pak më tutje ka qenë fabrika e Sherebelës dhe fabrika e Pambukut. Pra ka patur një industri mirë filli, shumë të punësuar, nërsa të ashti njerëzit të thonë që nuk ka më asgjë përveç shërbimeve dhe emigracionit. Tje dhe sot. Rrugëzhina është një vendbanim në qendër të Shqipërisë, e saktësisht ndodhet në jug perëndim të vendit. Qyteti është rreth 73 km larg kryeqytetit, por është zona administrative e Tiranës. Vetëm 2 km larg qendrës së qytetit kalon lumi Shkumpin. E pozicionuar midis Durrësit, Lushnjës dhe Elbasanit, mbetet një e rëndësishme e korridorit të 8 dhe kryqëzimit e korridor Rrugëzhin-Durrës, Rrugëzhin-Vlorë dhe Rrugëzhin-Pokratec. Mbyllën hekurt, tani më trenat nuk lëvizin, por gjithsesi traseja ka mbetur po aty. Dikur, Rrugëzhina ishte një kryqëzim i madh dhe njerëzor që lëviznin nga veriu në jug të Shqipërisë dhe anasjelltas. Sot, udhëtarët nuk ndalen më në Rrugëzhinë. Treni nuk kalon më asaj ane dhe rrugët e rëndësishme automobilistike e anashkalojnë qytetin. Megjithse në mes të Shqipërisë, Rrugëzhina mbetet një qytet i izoluar në një farë mënyre, për më tepër që edhe industria përpunuese nuk funksionon më prej shumë vitesh. Rrugëzhina ka pasur dy prej ndërmarrjeve më në zë të Shqipërisë: fabrikën e vaj sapuni dhe uzinën e shveshjes së pambukut. Në të parën, prodhoi vaj lulediellit, por ishte shtuar dhe një linje për punimit konservimit të ushqimeve, si edhe një tjetër për prodhimin e makaronave. Pas viteve 90, fabrika e vaj sapunit u mbyll dhe u shndërrua në depo çimentoje. Ndërtesa ish fabrikës së shveshjes së pambukut, që prej vitit 2002 u shndërrua në godin burku. Por zona ka pasur si drejtim kryesor dhe prodhimin e drithrave dhe pemtarisë. Pare pranë qytetit, mbi lumin Shkumbin, krijet ura që lidh dy brigjet e tij. Fillimisht kjo vepër inxhinierike u ndërtua nga italianët në vitin 1937, në fund të luftës së dytë botërore, ndërsa trupat gjermane largoheshin e hodhën në erë urën. Ajo u rindërtua në vitin 1945. Pas çlirimit, zona pasoi ndryshime të rëndësishme. Në vitin 1947, u bë hyje e kurudhës Durrës Elbasan dhe mori pamjen e një qyteti të ri. U bë qendër rëndësishme e transportit hekurudhor dhe nyje që lidhte rrjetin hekurudhor dhe rrugor të veriut me atë në drejtim të lindjes dhe jugut. Më 1968-ën u ndërtua edhe ura e re hekurudhore dhe automobilistike mbi Shkumpin. Me Rrugëzhinën lidheshin nga ana administrative 11 fshatra, të cilët dikur bënin pjesë në kooperativën bujësore të bashkuar 1 Maj. Në këtë qytet ka lulzuar jo vetëm jeta aktive e shkollës së mesme, por edhe Pallati i Kulturës, një grup folklorik karakteristik i këngëve çame, si dhe grup folklorik i Shqipërisë së mesme. Vëllimi enciklopedik. Në vëllimin Enciklopedia, thuhet se Rrugëzhina është një qytet në rrethin e Durrësit në rrjedhën e poshtme të Shkumbinit dhe rrës kotrave qendrore të Durrësit. Në vitin 1985, kohë kur është botuar kjo enciklopedi, popullësia e qytetit ka qenë rreth 3000 banor, por censusi i vitit 2011 numëron të paktën 22000 banor për bashkinë e re, nga të cilët rreth 7000 jetojnë në qytet. Rrugëzhina ka një popullsi heterogjene me banor prej shumë zonave të Shqipërisë. Ka një lagje me emrin Miqësia, ku vendosën çamët e dëbuar nga Greqia në vitin 1944. Një grup tjetër që banojnë aty i përkasin komunitetit vleh. Në qytet kanë banuar dhe ish partizanët grek së bashku me familjet e tyre, të mbetur nga lufta civile, por që për shkak të amnistisë në vitin 1959 nga ana e qeverisë greke u riadhesuan. Rrugëzhina njihet si vendbanim i lashtë. Faqja zyrtare e kësaj bashkie informon se qyteti është i njohur në literaturën arkeologjike dhe historike me emrin Aspargagium,
duke u përmendur si udhkryq i rëndësishëm gjeografik historik. Aspargajum ndodhi në kryqëzimin e dy segmenteve të rrugës Egnatia, të cilat vinin nga Apollonia dhe Dyrahu në drejtim të Romës dhe Konstantinopolis. Në ikje, nuk e se si flet gjere gjatë për jetën e një qyteti me një vizitë të shkurtër, por gjithsesi këto janë thjesht shënime udhëtimi. Ndaj, si ke parë çfarë mundesh, vjen dhe koha të largohesh prej tij. Ajo çfarë mbetet për të vlerësuar më së shumti ka të bëjë jo vetëm me mikpritjen e qytetarëve, por dhe me pastërtinë e rrugëve të qytetit. Gjithsesi, Rogozhina mbetet një nyje rëndësishme akseve rrugore, një qytet me ngjyra, por tani më pa industri.